Mirë mbrëma, mirë se erdhi misionin Kënd Vështrim këtu në Radiovizion e Adrianet. Unë sot jam me kreun e LZK-s, Zotin Dashamir Shehi. Zotin Shehi, mirë se erdhi misionin Kënd Vështrim. Yes, sir, yes. Ka patur shumë debate në lidhe me protestën e 27 janarit. Ne dim që tashmë debati fokusohet tek shifrat e pjesëmarrjes. Do doja të dija nga ju, kush ishte konkluzioni i kësaj proteste? Po të shumë, gjykoj që shifra, që këtu mund të rrotullohen, ka që thonë, ka që mi, a që mi, po unë them që ishin shumë. Ishin shumë më tepër se sa kanë qenë herët e fundit në për protestë. Besoj që do tjetë ka këtë dekadë në fundit nga protesta më të mlajët, më së themë më e madhe. Që që nga nga shifrë, sigurisht ishe pozitivë, atë njerëzit e panë me sytë e vete, nga aty duke është deri ke në fund bulevardit. Që që kjo debati, sa ishin, po që është thjesht për debatin e numrave, kemi fitu. Me po duke është thjesht i është bërë mjaftush. paradit tash më duhet, me njëherë pas një Pa protestë, të gjë e gjitha, parë që sa bëhet ishin, është sa si e mund, të diskutimi them që rreth ishin shumë. pjesëmarrjes. Jo vetëm që ishin shumë, po ato që e panë, se kjo është një gjë që duket nëpër televizion, të që është kot ky lloj debati. Don ishin shumë. Ka qenë 50.000, ka qenë 40.000. Po jo, unë them edhe 30.000 mund duken shumë njerëz, me thënë drejtë. Pse? Po kush del sot nëpër protestë? Në i botë të shtypur, të trëmbur, të të heqin nga puna, këtë ashtu. Shpesher me i pjesë medjave kundër. Plus edhe me problematikën, pasaj që ka dhe opozita vetë, të jemi realistë. Dhe me thënë që kur pasha që shumë njerës, me thënë drejten, edhe njeri si unë që jam me këmë tokë, pak gjaftot nga kjo punë, nuk fluturoj gullaj, pata i lojë entuziasme, me thënë drejten që. Ky është një realitet, do të thonë shqiptarët po fillojnë ta perceptojnë që nëse nuk dalin në rrugë, nuk protestojnë, do nuk i japin sinjal palës tjetër që ne jemi shumicë, që këtu po gabohet për ditë, që këtu po korruptohen për ditë, që këtu po kriminalizohen për ditë, armia e Shqipërisë është në rrezik. Që kjo që një shenjë mirë, që qenë me mira njerëz, do edhe sigurisht që i hapë rrugën për një skemë të re politike, për t'i shtrirë më tej protestat, edhe për të vazhdu pësaj betejë në të 360 gradët, i themi të hargut politike. Çfarë e bën të ndryshme këtë lloj proteste nga protestat më pashme, sot e shajnë? Me thënë të drejtë, unë do doje ta kështë bërë pak ndryshme, nuk pati një ndryshim malë nga kjo. Ta thashtë ndryshme e bën të thjesht numri, Jo që pa që ishë më mësë. bëra dhe unë si pyetje, pa që kështë sepse Thjesht numri në e bën format ishte po e njëta gjithë. Numri e bën të ndryshëm, sepse kishe shumë njerës. Unë do kisha dhe preferu, pa dhe afrova kolegëve të minë, ato mbledhjet para protestës, që e mira është në vend që të hypim ne në protestë, njëjta fytyrët politikës, një pjesë edhe e konsumume, me thënë drejtë. Do dhe edhe typin, ku e di unë, artistët, profesionistët, mjekët, ku e di unë, profesorët, papunët që i ka nxjerrë kjo qeverim rrugë. Ose pak pati shumë kritika në pa. Të drejtim për forcën e kësaj. Si më thon, një lloj shoqërie, sindikatët, punëtorët, njerëzit që e kanë në shpinë më shumë se ne represionin e kësaj keq qeverisë. Do ishe shumë më efisme, shumë më qytetare, shumë më përfaqësuese, qofse të bëhet. Fatkeqësisht, dominoi skema e vjetër dhe me thonë që politike, që do hypi ky, do hypi ky, do të hypi. Të thash, nuk kam qenë dakord, dhe e kuptoj shumë mirë që kjo është një nga defektet e protestës. Fatkeqësisht nuk më dëgjuan. U bashkëorganizua me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Ju keni pasur kritika në këtë drejtim. Unë kam gjithë një dyshimet e mija këtë mes, thashtë cilat i kam ndalu për para protestës, sepse kemi gjyku që protestën vëtë vete është një kaos më rëndësishme, dhe me thënë që duhet nga bashkojë gjithve e spostimi Zotit Rama, por unë thash kam të gjithë dyshimet e mija në këtë mes, paragjykimet e mija, qofse mund të qujmë paragjykim, po unë po vetë fajsohem, po i them pse mundet që të kem drejtun. Por sepse gjykoj që Lëvizja Socialiste për Integrim duhet bëja të mea kulpa në vetë. Ministrat e asajt kanë qenë deri dje
drejtorët janë akoma në punë një pjesë, brenda kësaj qeverie, po kjo ishin bashkutarët e Edi Ramës, 4 vjet më radhë, dhe unë gjykoj që jo se këto nuk kanë drejtë bëjnë opozitë, është në drejtën e tyre të bëjnë opozitë, por është në të drejtën e Partisë Demokratike, të opozitës po e them tradicionalit, qendrës djathtë, që të ketë një udhëheqje në këtë punë. Nuk mund të vëhen barabartësh, si thosh, Zoti Bashë ja dhuroi poltronën opozitare dhe LSI-s. Domethën pa u provu, ndo janë opozitare, si janë opozitar. Nëse mund dalin, ku e diun, letra korrupsionit dreqit tanë edhe për këto kolegët tanë të LSI-s. Zdo më pëlqente, po mundet jetë ndodhe. Edhe do në vendet në shumë vëshërsi. Pasaj kemi nga ka ndodhe disa fenomene më branda në Partisë Demokratike vetë, opozitës shqiptarë. Partia Demokratike mirë keq largoj disa personajet vetët. Në i farë mënyrë me thonjëzat e pastrimit, po e quaj, me vetë pastrim. Me po, ti po heqë tujet, që kishin 5 vjetë që kanë hikë, edhe ishin të tujet. Dhe të që po marim këto që janë të PD-s, edhe që kanë vetëm 5 mujë që kanë hikë, e së më duket shumë arsyeshme, si linjë politike, me gjithë dhe. Këtu teza shtruar që është më imperative, më arsyeshme, që të largohet Edi Rama dhe për këtë duhet bashkohen gjithë forcët. E kam pranu këtë si ide, edhe do të qëndrojmë kësaj linje, por të thash dyshimet e mija për këtë punë, mundet që të ke mund të drejtë në këtë lojtë teze dhe zëjet shumë e kanëshme për gjithë opozitën. Unë do që preferu një linjë pavarë, pasaj grupet opozitare puqen ditë në zjedhe. Jako është Italia këtu. Ato hecë në mënyrë paralele, Berlusconi, Salvini, ama puqen për zjedhe. Po gjatë gjithë kohës kanë bledhë njerëzit e vetë. Gjithë se ku që kanë bledhë vetët. Jo këshu fillojmë, si me thëmë, pa u bo divorci me të parën, martojmi me dytin e syrës. Nuk shkon kjo punë, sepse kjo, në traditën tonë, qëndrës djathë, ka bërgjë shumë njerës që të zdjathës tradicionale shqiptare, që kojnë me dyshim. Këto janë thotë, po të njëtët njerës që alternojnë pushtetë. Ne nuk jemi thjesht për të alternojnë pushtetë. Partia Demokratike, ne tjerët, përfajsojmë djathën tradicionale shqiptarë, përfajsojmë një mënyrë krejtëre, një filozofin ndryshë, raport me shtetit, me shoqërit, me të kaluarën tonë, gjë që nuk mund të bëjnë një pjesë e partive të majtët, cilët janë në opozit me njëra tjetërën, për në opozit për pushtetit. Këto që prashtu atë të zëtë se ja keni thëndër për drejtë zëtë bashkë? O, këtë gjithë opozitë aty në tavolinë, në grupe parlamentare, gjithë një, unë nuk tërhiqme nga ideja e mia. Si ka pritur? Po, gjithmonë më japin të drejtë, në fakt, po gjithmonë shohim me dyshim, kuptoni. Nga që unë jam një desident i vjetër, nuk kam pranu shumë, kuptoni, diktate mbi kokë, dhe nështë edhe këto mund të kemë dhe i kompleks. Kuptoni, Basha, Berisha, sepse kanë qeverisë bashkë me LSI-t. Kuptoni, që për muka qeni gabimi madhë, edhe është një nga faktorët e humbjes së Partisë Demokratike. Por, me gjithë, kjo është qështje tyre. Por, ajo që më shqetson mua dhe ajo që më shqetson për dhe më trishton, është që unë nuk shikoj më të djathën tradicionale shqiptarë, balin, legaliteti, të përndjekurit, brënda kësaj skemet madhe politike. Së kur janë sfëmuar në përmjërë? Për sfëmuar, për të shqe se këtu ne u bëmë ortak me të majtën, jo me qendrën, u bëmë me të majtën. Shqo që kjo, vërte mund të fitohen të avota një mbështetje nga LSI-a, po të mësfarojmë që një pjesë o borët djathës, kuptodhjes, po punohet ma. Ka njallu pak njësis pas kjo shkjo gjithë, në thënë rravët e demokratëve? Po, sigurisht, edhe është normalje. Qoftë edhe koalicion të opozitarë, si qeni ju? Të gjithë kanë drejtën të bëjnë opozitën, po kanë të gjithë të detyrimin të bëjnë katarsisin e vetë, të bëjnë rrugën e vetë malorës, edhe pasaj pujqime maj kodrës. Ditë në zjedhe, kjo është gjykimi ime dhe kjo të thashë. Udhishe, si pritet vijojnë protestat në tardhën? Do këtë protesta, pikë parë? Ashtë si pas një skemet për afrët që... Dukes kur ka një heshtje, pas në sëtë janë arët? Unë gjykoj që pak të më propozirë, sot besoj që në darkët, në brënda grupit PD-s, do të diskutohen edhe alternativat e tjera, mundësit,
që do të bëhet, po ideja bazë është kjo që kjo lloj inercie politike, kjo dëshirë për të përplas me dhunën e regjimit, dhunën nga gjithë anët, jo thjesht dhunën kështu e shkopit policit, po do të shkohet, manifestohet në gjithë qytetet e mëdha të Shqipërisë, që kanë peshë politike, atje ku e kemi më të mundur, më të mirë, më të afërt për ta organizuar, si më thonë nga Shkodra, Durrësi, Korça. Kjo është ideja e parë bazë, dhe më thonë që ne nuk do të shpërdorim këtë mandat proteste, si të thush, që në dha popullë shqiptarë. Këtë besim, që jemi shumë kundër këti regjimi, kësa qeverisi, që kjo është e para. E dyta, unë mendoj që do kemi një bashkë rendim midis kësaj pjacës, si më thënë, demonstratës të rrugës, edhe parlamentit. Do vazhdoj beteja edhe në salën e parlamentit, besa? Pasaj betejës mediatike, edhe betejës edhe diplomatike, me ndërkombëtarët për t'i skjeruar deri në fund, që e drejta është nga krahu jonë, dhe shpesherë janë keq informuar, dhe është abuzuar mbi rolin e ndërkombëtarëve këtu, i kanë keq informuar, sepse realiteti, me thënë, drejtën është krejtë ndryshëm nga i që disa për i tyre e perceptojnë. Edhe kjo është një fush bete, e? Kërë keni prasur zëllise? Të gjithë. Duke fillu nga ato që kanë dedurimin normal, ligjor këtu, për të marrë me qështet e mbrëndshme të Shqipërisë, ose BE-ja, Brukseli, politikishë, shtetet e bashkume, të gjithë. Sepse shpesh herë është kryu edhe në popull një loj perceptimi që këto të huet më bështesin të majtën, qeverishir, në fakt është një perceptimi gabum, po për cilën kemi lujtë dhe ne një rol të gabur, me thënë drejtë. Faktisë s'kini informuar, apo? Duke mos qenë të zotë për t'i shpjegu, shpesh herë duke bërë një luft për gjëra që s'ka një peshë madhe, dhe duke kryu perceptimin popullor që këto i tremen kësajtë, se si përqen kjo. Gjukoj që ka ardita të ndërkomtarët t'i skjerojmë dhe besoj që edhe ato do reflektojnë bas reagimit popullor që e pa ndata me sytë të tyre. Dhe kanë kuptuar që kjo së është më një qeveri popullore, që popullë këtë qeveri nuk e donë. Që ka rrët 6 muaj që së qeverisë vetëm administrën inercinë e zgjedhive për të marru disa nga ato bizneset e veta shumica korruptive. Nuk pa mas një reagim, fërgjës, të ndërkomtarëve lidhje me protestën? Unë them që ka pas reagime dhe gogjatë rëndësishëm, jo këtu zyrtarisht nga këto ambasadat e tona, këtu. Për këto e kisha fjallë? E, këto e, po ka pas në shtypin ndërkomtarë, në ambjent, sigurisht që ka pas shumë. Sigurisht që dhe ato mund të mos reagojnë, sepse kanë kuptu që kanë gabu. Dhe si kanë bërë pas bërë sapet mirë, dhe me thonë që a janë zotë shqiptarët edhe të ngrejnë kohë kundër më dhunës qeveritare. Ta që e kuptun që shqiptarët kanë ndërgjegje shëgjërore, kanë një stik politik, nuk mund pranajnë qëfar të lojë që fluturon gomare, që nuk fluturon ma. Dhe besoj që gjatë në ditë të arshme do të shikojmë që do kemi reflektime shumë të rëndësishme këtë fushë. Dhe shërën fillim u shprejt që u bëqefi që pash ka shumë pjesmarit, pavarësisht problemeve që ka opozita, kërësisht partia demokratike. Kush janë problemeve që ka partia demokratike sot, sot ishe? I për të thashë, në reshta përmënda që shpesh herë ka një zigzag në pozicionin opozitarë. Po prash, një e para punë nga një zigzag e cili akoma, se të thush, nuk është bërë një linjë, nuk është bërë një një pozicion, një vektor që shko në i kratë sa këtu, edhe gjatë tyre mojve kemi më bartë këtë dyshimin për mëne. A ka mërveshje? Po, për sigurisht. A kemi mërveshje, s'ke mërveshje. Dhe dinin e që ne patëm një mërveshje të gabume, për mendimin t'i. Që humbi shumë vota, me datë 18. Refuzuam një mërveshje shumë mirë nga Europa, edhe konsumum, si të thush, gjysmën e qadrës, që që një investimi ma politikë dhe morale, e konsumon, dhe me thënë, duke ragu, ashpër ndaj miqve ta në Europian djath, së pranum marveshje me ta, dhe pranum marveshje me Edi Rama, që që një fikshën, që një gënjeshtre madhe.
Edhe të cilën besoj e pranoj dhe Zoti bashkë, kur thotë sot që në më ke gënyer një herë është faji im, faji juaj, po kur më gënjen herën e dytë është faji im. Është serioz në këtë deklaratë të bashkë? Unë besoj që është serioz, është kryetari i partisë më të madhe opozitare. Kështu që nga kjo pikpamje them që Zoti bashkë ka kuptuar, ka reflektuar. Po kjo i ka bë dëmet edhe kjo lloj zigzaku, domethënë. Nga urrejtja e madhe për LSI-n edhe një lloj flirti me PS-n me Ramën, tash jemi kthy në të kundër, sigurisht që elektorati kemi një bosh të qartë, po, sigurisht nuk është asestuar akoma, do skaru, do qetsu, do siguro se kush është. Arme, ky është defekti kryesor që kemi sot për sot, ta thash, shpesh herë edhe disa, ta thash marrëdhënie konjunkturale, me palë të treta, mosh angazhimin në boshin historik që kemi si e djathë shqiptare. Që ka e djathë shqiptare? Ne kur lindëm me idejë që të rëzojmë komunizmin, edhe nuk mund të bëjmë sigure harrum komunizmin ka shvit e para kohë. E dyta teza e madhe ka qenë të abëjmë Shqipërinë si Europa, dhe të ngrejmë një sistem demokratik plot, me gjithë institucionat e veta, dhe kjo është një rrugë e mbetur edhe kjo për gjysmë. Se çfarë po sot po diskutojmë drejtësina, se si Zoti Rama me gjithë ish komunistët e tjerë i ka akaparuar gjithë institucionet, domethënë se kemi mbaruar detyrën tonë. Edhe se detyra jo nuk është thjesht të alternohemi në pushtet. Nuk është thjesht do të higë Rama të vi bash. Nuk është thjesht alternim pushteti kjo punë. Që higën sa drejtore, vinë sa drejtore. Vjen një mentalitet krejt ndryshe, një mënyrë, një approach krejt tjetër me shtetin, me pushtetin. Kjo është detyra e djathës. Gjë që kemi lënë për gjysmë. I ka resurset të dua? Unë gjykoj që i ka. Zoti Bashën, qofse do interpretoj mirë këtë tezë dhe mos vazhdoj zigzaget e këto gjërat, them që ka një të ardhme të madhe. Moshën e ka, dijet e ka, popull e ka dëshirë të madhe dhe më thonë mos a sundojnë këto një, se këto nuk po e qeverisë, këto po e sundojnë. Edhe kjo dojnë dhe përtu. Qofse të thjesht skema është që hikën i pale, vjen pale tjetër, populli sigurisht që s'vjen më me në entuziazëm të madhë në këtë mes. Kjo është problemi që kur thoni që qëfar probleme shka opozita, këto janë problemet kërësore, basë. Pasaj mund të ketë probleme për te i kësajt mbranqme që njerës që në zgjedhjet e fundit nuk u përfaqësuan në mënyrë të pa drejtë, me thënë drejtë. Njerës cilët ndodhen në atë sallë parlamenti, shpesh herë thonë në mënyrë të pa merituar, ose pa ndonjë karrierë politike, pa ndonjë investim. Edhe kjo, po, këto i konsideroj të gjitha probleme që mund të sheshohen, po kur sheshohen, në një platformë unitare, që bashkon qendrën e djathtë bashkë, dhe merë gjithë hapsirën e qendrës djathtë. Pasaj kjo mund bashkohet edhe me forcat centriste e të majta, si që pëndodhë, po e para kjo do t'i ndërtojmë një platform të re. Në i farë mënyrën dhe kam ftu Zotin Basha shpesherë që të thymë sistemin, jo të adaptohemi me sistemin. Sistemi që kemi deri më sot ka qenë negativ, ka privilegju grupet vogla politike, grupet vogla financiare, për që pëthemi ne oligarkë. Po oligarkët nuk u kryohen këto 4 vjetë, 5 vjetë. Oligarkët ishin vazhdim e një grupi pasanike që ishin dhe përpara. Dhe unë bile së them formën e plot, oligarkët e morën tani. Se dhe me thënë, ndërimi i pushteteve nuk është se i shqetsoj shumë. Se si duket ato këshin financu ndërimin e pushteteve në këtë loj mënyrë si që bë. Dhe tashi e ka marë plotësish formën oligarkë, se kur bashkohen parat me politika në është oligarkia. Dere sa ko janë pasanik, që dalin e punojnë, rrinë jashtë politikës, janë pasanik si një bodhë. Oligarkia është bashkimi, i financa. Problemi është oligarkia? Pa në i farë mënyrë është oligarkia. Por oligarkia nuk është se u bë, vetëm në 4 vjetë të Zotit Rama. I kishtë rronjën dhe marë parë. Ta shi ka mërrit në kulmin e vetë, dhe ka marë gjithë pushtetin e kontrolon ajo. Sigurisht që krye oligarku më i madhë sot i Shqipërisë është vetë Rama. E pati u mbrëm se si folte në këtë takimin me biznesmenet, bleta e artët. Legje keni pa që ka bën ministri për biznesmenet, ka vënë ato miqët e vetë,
ato ministret e veta, vetëm për të kujdes për parat e miqve të tij. Ja, kjo është një torbë e madhe. Domethënë ajo po ta marrësh atë fjalim që mbajti mbrëm përpara biznesmenëve ta transmetosh në për Europë. Jam i sigurt që nuk bëhet fjalë për të na futur në Europë. Kryeministri që i njeh me emra biznesmenët, që i thotë ti ke para shumë, ky ka më pak, hudhi këtu, futi këtu, or ti me doganat, si e ke punën, ti njeh doganat, një raport personal me paranë dhe shpeshherë dhe me paranë abuzive, me paranë korruptive, të kryeministrit direkt. Nuk po them se ato tjerët që ka qenë përpara se kanë pas ndoshtë. Po se kanë shprek, kështu, haptës. Edhe këtë lloj spektakli, të pisët, korruptuar fund e krye, e shohin 2 milion shqiptarë të varfër. Pse kaqën? Këtu kaqë jemi ne, 2 milion e gjysë. Ato pasanikët që janë atë natë salë, ma shumë se 2-300 vetë nuk bënë Shqipëri. Edhe patkesi se jo të gjithë ato janë të korruptuar, po një pjesë atyre janë të detyruar të dëgjojnë këtë spektakël, kuptoni, cinik, domethënë këtë mënyrë përveshje që i bën ky shef i madh i parave këtyre segmenteve më të vegjël, domethënë sepse e din fort mirë që disa prej këtyre i ka ushqyer me paratë e korrupsionit, me paratë publike. Dhe e din fort mirë që ato nuk mund të reagojnë. Nuk mund të thënë dorë ndaj shefit, sepse shefi i ushqen, si thosh, ushqen gjithë makinerinë korruptive me paratë e popullit shqiptar. Kthehemi tek ajo që çfarë ndodh në vijim, thatë që do protestat do shtihen në gjithë vendin. Synimi do jetë besoj rrëzimi i qeverisë Rama. Rrëzimi, izolimi, kontrolli, që më thonë supervizion, për t'ja bërë qartë që këtu nuk mund të vazhdohet më në këtë lloj linje. Kjo është e gjithë. Nëse nuk arrin këtu. Po, qofse nuk arrin, nuk është puna se këtu do marrim armët, bëra revolucion. Se kupto, më thonë drejtën, unë si njeri i djathës, si kam pas një qef revolucionet edhe di fort mirë se ku përfundojnë. Këtu pushët e Shqipërit për të marrë me dhonë pushtetin i kam përdorë e majtë. E të regojmë 97 e këtë regojmë. Ati a shu që unë nuk u shenjë nga këto teza. Ati nuk më pëlqenjë, po unë them që populli në qofë se e merë vetë në dorë si të ujtë, dilë më në mënyrë civile, në pjatë. E kam mëllë, nuk ka nevoj për revolucion tjetër më në botë. A është mesajë kërësorë? A është mesajë kërësorë? Edhe pushtetë një përmërë? Absolutisht. Qofë se këtu në durës, fjole vjetë, do më blidhen kërë kjo pjatë këtu. Dhe e bëjë durësak, kërë ja bëjnë qartë sa qeverie. Që ora ne jemi këtu për t'ju thonë që nuk e durojmë ma. Dhunë e joj, unë gjukoj që durësi e ka bërë detyrën e vetë. E njëjta gjash. Edhe po që nevoja, pasaj do t'i rikëthemi dhe në Tiranë me një, që t'i e 2-3 herë ajqë sa që ajo. Edhe kjo është sinjali, këtë bëjnë demokracitë. Pasaj ato po deshe më së kuptojnë, kupto. Tu ka vëndë që reprimojnë me dhunë, si Venezuela një opozitat hapta zifare, mi e po këtu jemi në mes e Europës. Nuk do të trëmbin më popullin më ato 50 rrugaq e kriminel që ka për qarkë partija socialiste. Du dishej, kush janë raportet aktuale me Zotin Basha, e kam fjallën si ale atë, para sa kohë është ju pa me Zotin Duka, Zotin Dule, Ndoka, a mos bëtë fjallë për një pol të tretë? Ja, nuk ka, njerë për nuk ka asin lojë. Poli të tretë, bilës, unë gjykoj që u aludua faktikisht në media, për një gjithë tjilë, po... Shiko, shpeshe për përfundojmë... Apo ishte thjesht një drejt misorë? Ne jemi një drejt misorë, ne nga ato bëjmë për ditë. Ne gjykojmë që jemi një grup politik, në i farë mënyrë e grup. Njerës cilët kemi një interes për bashkët, me thënë drejt. Për cilët negociojmë bashkëmish me partinë demokratika, do e mbrimë, do e mbrimë. Ne dumë një ligjë të ri për zjedhë. Ne këtë ligjë, i cili privilegjon vetëm dy partitë mëdhaja, nuk jep alternativë tjera. Këtë ligjë me rajone, që si që kemi sotë, ku më Tiran ka 35 deputet, më Gjirokastër ka 5 deputet, Kukës ka 3, nuk nga pëlqenë, nuk është demokratikë, është reakcionarë. I bëndëm Shqipërisë, i bëndëm edhe gjithë forcëve tjera politike. Që që nuk e duham dhe jemi mbledhë vazhdimish, dhe me thëmë, për të shtyë për para në këtë proces,
shpresojmë që na mbështesë dhe Partia Demokratike. Formalisht na ka mbështetë. Në i hapë të zi. Mirë po, shpesherë këtu bëhen negociata në tavoline me partitë mëdha. Historia ka tregu që privilegjon shpesherë interesat e dy grupeve të mëdha, dy kryetarëve. Por unë gjykoj që Zoti Basha ka marrë angazhime publike, shumë të rëndësishme, që besoj që nuk mund të hajë fjalën. Ka thënë që kjo është lista e fundit që bëjnë si kryetar, listën tjetër, do të bëjnë popullit, do të bëjnë të. Që ose këtu nuk ndryshohet ligji, nuk bëhet kjo, këto janë gjitha bla bla bla, s'ka ne rëndësi se do abit, do të bëjnë prapë Zoti Basha, pasoj edhe Zoti Rama. S'ku kemi një stopime, zërëti. Pa, pa kemi një loj stopime, pra ndaj ne reagojme, bëjmë edhe këto takime, mbledhë. Kjo është e para. E dyta, ta thash, më rrugët dhe nga të regoj, pasaj kush mund t'jenë formulat me cilët mund të bashkohen politikisht në zgjedhjet e tjera. Deri më sot, ne gjykojmë që këtu teza më e rëndësishme është që ndrojmë bashkë për qark Partisë Demokratike, sigurisht duke pas një perspektivë më afatgjatë. Por që i takon Partisë Demokratike, ta lëvizi, pra këtë. Lëvizi ligjën për zgjedhjet. Të tentojë rindryshimin e punëve të administrimit territorial. Që i rësjetër u të rojë, bërë një gabim të madhë, hymë zjedhe me ligjën e socialiste, dhe është bërë i ligjë për të dominohë socialistët të gjithë territorin e Shqipërisë, dhe të Shqipë vinë zjedhe, mas i viti kemi zjedhe lokale, të cilat nuk janë më lokale, nuk janë administrative, kanë fitu një valencë politike, pse? Sepse edhe komuna, bashkia më e vogël, përfaqëson vota më shumë se një deputat, po që këtë ju, po marë gramshë, që të thëmë. Ku ka tjetër një Roskovec, po marë bashkit më të vogla dhe ato kanë vota për të zgjedhë kryetari bashkisë, dunë vota më shumë se 10.000 votat që do një deputet. Atëherë, në fakt, këtu janë zgjedhje administrative, po këtu janë politike. Si me ndonë, jo e a jemi në Durrës, Durrës i ka 15 deputet, sa ka, 14, ha? Mos nga bofsh, një gjëtë tjetë, 14. Të shi kryetari i bashkisë, do vota sa për 14 deputet. Jo, për më falë, që nështë janë nga të rumë, sepse është dhe kruja... Kërshin edhe shumë qarqe... Aty, kruja, shka që krujën ka edhe shiakë, në? Rëzjeruar, për dikës. Pa pra, mirë për durë si vetë, do vota sa minimalisht për 10 deputet. Kryetari i bashkisë. Dhe më politike se ka i s'ka ku shumë. Që që këto janë, se të shkyqë Partia Demokratike duhet të dheqë në këtë një intensifikim të luftës ndaj kësaj qeverisje edhe këti kriminalizimit politikës, por edhe në disa tesa tjera që janë në përkëmëtësh edhe që duhet zgjedhje. Administrimi lokal me zgjedhje që vinë afrë, zgjedhje që janë afrë për dhe ato që janë pak më larkë që duhet një ligjë të ri zgjedhorë, ndërkohë vazhdimin dhe thellimin e reformës në drejtësi, e cila për ditë nxjerr gjithë defektet e veta duke u bërë me ngutje, duke u bërë nën presion e Partisë Socialiste, për favorin e Partisë Socialiste, dhe edhe këtë situatë duhet të administroj Partia Demokratike në emër të opozitës, për të prodhu një sinjalin pozitiv ke shqiptarët që drejtësia do bëhet. Pamërsi se shumë nga këto ligje janë bërgabim. Edhe që ne jemi nga krau i drejtësisë. E dyta që ato defekte që ka bërë me qëllim Partia Socialiste, deformime ligjës favore, do t'i luftojmë deri në fund. Do shkojmë të skarojmë edhe të huajt. Që kështu nuk mund të bëhet drejtësi, për shkak. Si mund të bëhet drejtësi, do të mjaftohet vetëm ky fakt për t'i shqetësu gjithë shqiptarët edhe të huajt bashkë. Si mund të hyjë në listën atyre që dhe reformojnë drejtsinë. Dhe me thonë, ke këshili lartë i përgoris, ke këshili lartë i gjyqësorit. E kemi fjallën atë shortin me goglën? Pa, jo vetëm short me goglën, pa. Se kujte i bjeri këtë short. Po si mund të hymë personaje, që disa thonë ishe spion, si ishe spion. E zemë se ishe spion, po ja falë spion lijun. Po si mund të hymë një njeri që ditë që para 2 vjetëve ka kërku të jetë në emër të Partisë Komuniste, në vitin 2018, 2016-2015, kur kanë qenë zgjedhjet e fundit. Ti je këshilltar në emër të Partisë Komuniste, të Enver Hoxhës praktikisht, do të Leninit, Stalinit, do të ja. Në 2015,
Dhe më thonë të sfidosh haptazi 25 vjetë reformë të shtetit shqiptarë, të opinionit, mentalitetit shqiptarë, dhe kjoj person, papi i këturbi, jo kjoj vere, se kjoj mund të mësjetë, kjoj mund të jeti i toqë aty që kapë qëri i vje për para, po aty që i vendosin, ti thonë ti hajde se ti do reformosh drejtësi. Ka po shërësimët madhë. Jo po thonë ka qenë spion, jo po s'ka qenë spion. Mërë nuk ka qenë fare spion. A ka qenë kjoj ka pranu me dorën e vetë, tjetë shqiltari partijës komunistës Shqipërisë, dhe kjoj do vitë reformojë drejtësinë Shqipëri. Kjo kriminale. Kjo s'ka lidhe ma, jo me reformë drejtësie. Pra ndaj, thash, do t'i sugjeroja të gjithë atyre kolegëve deputeti, mos bëjnë pjesë në budalajt, dhe ato socialistët. Edhe ato të hujët, që i shikojnë të gjërë. Të dhe e që në këto lojë rrethana, sigurisht që aji pasaj revolta e protesta popullore dhe jetë gjithë një ma. Dhe kjo s'ka të bëj fare me drejtësinë? Që punë ka kjo të bëj me drejtësinë? E doni se doni. E dumë drejtësinë, pas gjithë atje dhe 12 burra që të kenë minimumin e dignitetit morale. Për të pa letrat e tjerëve. Që letra që do shofin këto? Qofë se këto janë lumi për vetë. Që që nga kjo pikpami, gjyko që ja kanë të pru, a që shumë, ato aventurierët që hiqen si ku përbëjë reformën drejtësi, deputetës socialistës, sa që do të bëjmë, do të ngrejmë popullë në revoltë. Që që gjyko që Partia Demokratike ka e rol të malë, ka shansin për të bërë, për të lujt një rol historik këtë punë, por, thash, shumë gjëra varen edhe nga morali edhe nga e drejta e kolegëve që opozitarë, që në radhë parë duhet mendojnë që duhet vetë pastrohen vetër. Se jo gjithë ambienti jonë është shikulluar, këto, sepse një pjesë e jonë jemi shumica, më e madhe, nuk kemi ndërmend të mbajmë në shpinë mëkatet e tjerëve. Se s'ka si lloj morali kjo për. Sepse në popull i shikon, thotë, ku, ka do hikan këto, thotë, do vikan këto tje, dhe që ndryshoj, thotë. Edhe, ne në Tiran kemi një fjallë durë, thotë, që besoj ka dhe kjo pelgu dursit e Shqipëria mes me këtu, që thotë. Qërë për qërë kam në borë, thotë. Dhe thonë, duhet me pru një mesy, sepse. Në këtë mes, duhet me pru një gjë të rej, frym të rej, i mënyrë të rej, raportimit për para qytetarit. Ndryshe politika bën gjirë bëshë më bëtë. A e ka frimën opozita këtë lloj frimën? A që unë besoj që aji mitingu të regoj që janë shenjat e ringritjes. Kjo është që frika është thyrë pjesërisht, që njerëzit janë ndërgjegjësuar, sepse këto, se nga kanë dimu këtore, me thëmë drejtë, këto që janë qeveri. Dhe me thëmë, këtyre i del ka izullum për ditë. Edhe kjo e kanë dimu, popullin të skjerohet, e këto. Këtu natë për natë arrestohen dy vetë për drogë. Tu natë për natë kapet një motoskaf me, jo me 7-8 kg, po 700 kg, thotë, 700 kg janë 7 kujntalë, edhe misër të kishin qenë janë diçka e rëndësishme. Një tonë e gjysë kapet, dhe nuk i kapim ne, i kapim të hujt. I kapim italianët, i kapim grekët, i kapim gjermanët, i kapim francezët. Edhe e kanë kuptu që këto e kanë futë vëndin. Tu 2-3 jërë një fatkesisht vritën. Që që këni pa, vra kjo, vra i. Ca vritën për drogë, ca për problematikat, jashtë të saj, po si do qofë të regojnë një deprimim shëgjërisë shqiptare. Thonë, asë njerës kemi jetu në i periud, ka që tërtë, me thonë drejtë. Këto vitet e demokracisë, nuk është se ka shkëllqyë Shqipëria, por jo këshu. Edhe, asë njerë nuk ka qenë lidhja, ka që hapër me qeverinë. Tu janë policër këto, bëmë arrestu policë, që shkojmë arrestu policë, që kolegët e vetë higi në ratisën, që s'kapët. Dhe me dhënë, kemi një atmosferë, plus ato që merën si përmarit në ekonomisë, janë hapëtë si gjysë ma korruptive fare, kur s'ka gjenë ka që. Atëherë qytetarë kanë fillu ma e kuptu që kanë hynë durë shumë kia. E dhe thash, që jo se jemi e një ne këtu, por ajo që ndodhë për balë, është ka gjërënd, ka gjëtë rishtushme, sa që një pjesë qytetarëve. Jo gjithë i ka borë dalin atje, pjatë si qdolin në ditë. Po të vazhdoj kjo situatë, ato qytetarë dhe bëjnë 2 fish, 3 fish, dhe do të mërinë atë masë kritike, që kjo qeveri bashkë me të huajtë, që ndo të
shkejt nga pas, do ta kuptoj që duhet higjen një ditë më parë. Se kjo është politika, se pasaj ditën që stis higjen, fillojnë forma tjera që s'jam të këndshme për Shqipnin më ratë parë. Vëshe, një çështje që kam bërthyer median, djeve sot është janë pikërisht negociatat me Greqinë. Ju si ishini ato? Të shumë shikoj pozitive, me thonë drejtën, që po negociohet me Greqinë. Mbas 3-4 vjetëve që kjo qeveri duke bo sharrë, duke të regu një loj nacionalizmi, të kotë bosh. Fjalla vje, ka fillu të negociohet me Greqinë. Do t'i shikojmë rezultatet. Por kam një frikë. Nga menimasia kote panevojshme, nga ideja protagonizmit balkanik, Zotit Rama, dhe me thëmë, për të bërë personaj për te Shqipërisë. Shqipëria në tryezën e negociatave ka humbë. Ka humbë në hyrë me pozicione më të dopta. Kotë Zias, ministri i jashtëm grek, deklaroi se Shqipëria ka kalshuar 12.000 lje det, dhe me thëmë, është lajmi... Që bojë, po njerë, në qofë se imbani mëndë, ku flitëshin për varezat greke, folesh vetëm për atë lugin e përmetit, a? Ta shimë paska që kove, na doli që që kënë ma shumë greke, jo se për më qëtësojnë, a? Ato të shkretet janë vranë, i luft me Italinë, jo me Shqiptarët. Edhe kjo nuk është se afekton direkt territorin e Shqipërisë, asë pretendimet, se si më pas konventet Gjenevës, ato, si në gjithë botë në ushtarët e rëndë vritin, varrosnë aty ku janë vrarë. E ne kemi mbrënda edhe trupa gjermane, trupa italiane, këtu, angleze, francesë. Që që nuk bje në atë exagerimi nacionalistë që bëjnë disa qarqe, por si do qofë që harta e kërkesave për ushtarë të vrarë, u rritë, pse kishim kaqë, pas ka që kofë, e pare punës. E dyta kemi pas një marveshe për detin. Mondë mos këtë qenë më e mire botës. Kam frikë që kjo që bëhet, se do bëhet, do i vemi ku fit detin. A ku do jetë, si do jetë, ku të dhe shonë. Edhe kjo odit. E treta që kjo teza e avancimit të qëshës qame, unë se shikoj qartë dhe kur ta lezojmë, ta shikojmë, do shikojmë që a kemi avancu në këtë projekt, o po kemi avancu thjesht me lafe, zhurme që u përmënd qëshës qame, se u përmënd qëshës qame, se të shenë ardhi puna që edhe për të përmënd në qekesh avancim, për të përmënd qëshës qame, këtu është përmënd që në vitin 95, kërë kemi bëtë traktat në parët miqësisë me Greqinë, të cilin sigurisht qa me thënë të drejtën greket nuk është se e morë në konsideratë, për qënë si gjertë. E konsiderun qëshët qame, e lidhën me qëshët e pundve të kujës lingve, bashkëpunëtorve, si mas tezës e vjetër, për pak rënsi i ka, për nuk është se është përmëndë në negociatët që ta. Ta shqipë nga vjetë dita që një dita përmëndin e negociatë, një ditë se përmëndë. Kur të dalin rezultatet, do të shikojmë, do të gjykojmë me më qëtësi. Unë si të qofë të rojë që i mardhënjë e Shqipëri-Greqi të përmirsojnë, sepse Zoti Rama i përgjësojnë në mënyrë artificiale për të shqitë mëndë kotë. Na për Europë, sigur ishë një personajë rëndësishë. Dhe ne përshkojmë të lëpim plakit tonë, si masët që janë gërritës. Nuk po përfitojmë në i gjënë nga këpo. Pasaj do të shikojmë kur do i vetë ka pak, që është së ligjit të luftës. Që si do qoftë është një tezë që është diskutu vazhdimisht me Greqinë, do viti i ditë që edhe do higjës, se lufta ka mbaru për bëhet 2-7-14 vjetë tani që ka mbaru lufta këtu të pakte, Balkanë. Në nëndorë bëndë 7-14 vjetë, që trupët Gjermane u tërhoqin nga Greqia, për pare se të rikin nga Shqipëria, ka luna për Shqipëri e qa në higjën. Dhe me thënë, kemi 7-14 vjetë, që që mos një ditë, një ditë, e me gjithët e, unë uroj që të mbëllet edhe kjo. E di fort mirë që këto të bojnë zhurmë se që mbërritën, nuk jam i sigur të e kanë mbërrit apo jo, do të uroja që ta mbërrinë, si jam i sigur, por të thash edhe në qofë se mbërrit, nuk është kjo është villimi më i madhë politikë me disë dhe vëndet, sepse në pon të pondit, një ditë ligji i luftës i të ishtyrë prej vitesh, mënyrë të egzageruar, sidomos nga pala greke, A një ditë dëmbëllës, përmbushet shekullë, që i ditë dëmbëllën këto historira. Dhe këto nuk është se mbëllën për zëtësi të diplomacisë,
kuptonit zoti drama, se ky të gjitha gjërat i ka çfarë takon ky me dorë çka thon. Domethën, kuptoni ky, po sidomos këtë punë diplomacisë, ky është fatalitet i madh, kuptoni. Ky shkon atje në Gjermani dhe i mëson se kush do fitoj nga Gjermanat, fiton Merkel, jo fiton ky. Ndan në pazarin ndërkombëtar, shkon e flet për amerikanët, e gjen ky që i do humbi Trumpi e do fitoj ai tjetër. Pastaj për Ballkanin këtu, domethën ky i jep mend edhe Vučić, që i jep edhe këtyt grekut, i jep bulgarit, i jep kujt. Të gjithë kanë nevojë për mend të këtij. Dhe në fakt të gjithë mend të këtij thënë fatkeqësisht kundër Shqipërisë. Këto 4-5 vjet edhe ne jera po e shohim këtu. Domethën avancimi që kemi bërë ne drejt Evropës është zero. Në 5 vjet që është ky. Urojmë që këtë radhë ajo Komiteti Evropian ta marrin konsiderat specifik në Ballkanit perëndimor. Ta marrin konsiderat që na kanë braktis, na kanë lënë në farë mënyrë. Dhe të mos e konsiderojë çështën shqiptare si çështje thjesht të mbrojtshme, se kush e qeverisë Shqipërinë, të na falin për zullumet që bëjmë Evropës duke qenë drog për natë, dhe të na pranojnë të hapim negociatat. Kjo është gjë, po kjo s'është më në dorë tonë. Çishë për të bërë mirë nga ana jonë, na kemi bërë keq. Ajo është në dorë të atyre. Si thush, a do vejnë dorën zemër? A do a kuptojnë që ndoshta duke na lënë për jashtë, ne bëjmë më të qi, e jemi të pakontrollueshëm. Duke na lënë për jashtë, ne mund bim pre e rusëve, situatave tjera, dhe me thënë, rajonale, dhe me thënë, e fuqive rajonale, cilët sigurisht që të rejnë Shqipërinë mbrapsh në historinë e vetë. Edhe këto janë dy, e dinë gjithë. Rusia dhe Turqia. Ska tjetër kushtet të rritë. Çështja e fundit, zoti Shehi, po mbyllet janari dhe nuk kemi 15 arrestuar. Ta që ju, në këtë e kam thonë si për batut, po nësha mund më marrën për keqë të ambasadës. Nësha ato nuk e dinë, se zoni peshkimit Shqipëri nuk është një janar. A ku të dikë, por e me gjithët, për të e shakas. Do të rruoje që shkurt, mars, këpto, kur thanë atyre në janar, unë i thash, po ju japim dhe 2-3 muaj më shumë, mars në prill, vetëm realisht shofim disa 5 muaj. Edhe gjithnjë e kam kërku edhe e kam kujtu të huajve këtyre që bëjnë shurëm, që peshqit e mdhej zakonisht, normalisht, rrinë, notojnë në Vaskën, në Liqenin, në quni ku të doni, të majorancës, të qeverisës. Pse? Ca, ato e kam parat në dorë, ato janë të mdhejt, ato korruptohen. Më thënë, dhe ideja për t'i gjetë peshqit anë nga krau tjetë opozitës, nuk them që s'ka dhe anë dhe shkojnë t'i kërkojnë. Por në qofë se peshkimi nuk fillon nga kjo, më thënë, nga kësi thush nga Liqeni i majorancës i qeverisës, të gjithë do dyshojnë. Që gjithë kjo zhurmë që bëhet është bërë në funksion politikës, majtës pushtetit, një grupë. Këtë do i sugjeroja unë, nga eksperienca ime, e gjatë, në këtë fushë që kam. Në dhe thënë që ta fillojmë për aty, unë jam njeri u mëj qetë që flasë në këtë dunja, se e kam lënë qeverinë time 22 vjetë për para. Në dhe thënë, ashtu. Por do i thoja këtyre që po mërën me këtë punë, në qofë se nuk e fillojnë me peshqit e majorancës, do të kompromentojnë të gjithë sistemin. Dhe me thënë që pretendojnë që do ngrejnë për të luftu korupcionit. Edhe të thash, nuk është qëshje ditës për peshqit, se nuk kjo të kjo nuk është që kur del premjera e re komedisë. Kjo është qëshje shumë seriose, edhe të thashtë mërën me seriositet, mërën gjithkohë, por ama më brënda kësaj pranvera të shikojmë disa rezultate të kësaj zhurmët madhe që u bë për reformën drejtësisë. Ndryshe të thash do të jetë e paragjykuar të dështoj, ndoshta në mënyrë pa drejtë. Dhe shehu të falenderoj që të kishtë në studio sot. Të ndërruar të shikues, ky ishte Këmbëshkim për sot. Ishim me krenë në LZK-së zotin Dashamir Shehi për të analizuar protestën 27 janarit si dhe çështjet e tjera të aktualitetit. Unë le të takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.